Svaki čovjek voli, ništa drugo ne postoji. Kad voli manje boli i sve je lakše. Kad boli to što voli onda lomi čaše. Znam te i znaš me, svako je lomio, izgubio i dobio i suze prolio, patio. Moraš probat da bi shvatio, nemaš kupit tu školu, pare nisu toliko bitne ako si me pratio. Svaki čovjek jedan film, pogledao sam svoj pola drama, sad bi chill. Glavni lik je patio dosta, kako ne bi scenarije Balkan bez nade i posla. Sad bi malo humora i smijeha za jebanci u boji. Dosadna je ova crno-bijela tehnika, zovi producenta, fali šminka i perika. Ideja je supera, budžet tanak, jebi ga. Svaki čovjek je hotel, svaki put kada odeš, tuga natoči koktel na duplo dno. Svaki čovjek je bordel, mutne vrate te vode, amor me strijelo probode, idemo ponovo, idemo ponovo, idemo ponovo, idemo ponovo. Kosovo se nalazi u jugoistočnoj Evropi, između Srbije na severu i istoku, Severne Makedonije na jugu, Albanije i Crne Gore na zapadu. Perspektiva je u Prištini, upravnom, kulturnom, obrazovnom i ekonomskom centru Kosova, ponovo sa mladima, studentima i srednjoškolcima. Idemo pogledati šta misle o pričama učesnika iz prve grupe. Svaki čovjek voli, ništa drugo ne postoji. Kad voli manje boli i sve je lakše. Kad boli to što voli onda lomi čaše. In the same way that I have been condemning the hate rhetoric used against journalists from the institutional level and from the citizen level, in that sense, in the same way, or perhaps even stronger, I do condemn the spread of deepfake, intentional or not, meaning it's a serious problem here, and whenever some objective people try to address that, the answer is usually, well, look at Serbia, they are way worse than we are. Well, the point is not comparing ourselves or making parallels with a place which is, with a country in which the situation is worse. I don't think that's a progressive way of thinking towards the issue, or at least toward the situation in the end. I try to be in social media and read every information I can. I try to filter them out because in Kosovo there is a big tendency to put out fake news and every weird stuff about politics. I try to filter them, take it from all perspectives and try to make some thoughts myself. Sa I përket ishta me lidh fillimisht me lajmet fake, sa janë besueshme ose sa jemi prej e lajmeve fake, muj me thonë që jemi prej shumë. Para se me studiu gazetarin, kur kum pa lajme, kum mendu që gjithë shka që shihet ose lexohet është shashtu. Po kur m'ka ra me studiu gazetarin, kum pa që nuk është bash ashtu. Deri te thelbi një lajmet kum arrit me kuptu që duhet shumë punë për mu bë, për me shkrujt, për me marrë një burim, me verifiku a është i sakt. Deri më sot asnjëherë s'm ka ra me qenë prej e një lajmi fake, për arsye që gjithmonë lajmet që i kam lexu në gazetat besueshme edhe që kanë burimet sakta për informacione në tema ndryshme, si për shembull për politikë, ekonomi, arsem. I mean, the reason why I wasn't speaking earlier is because I don't really watch the news, and I don't watch the news because they make me feel very anxious. And while everyone was speaking, I was trying to think of why I feel so anxious when I watch the news, and I realized that during the pandemic time, when everyone was on lockdown, I remembered that there were a lot of news circulating about some other situations and tensions of Kosovo and Serbia and la. So I started thinking about it, and I just realized that for a long time, every time there is some situation or tension coming up, there is some sort of capitalization in wanting to I don't know the word, to just make it seem as if there is a second war coming and it's underneath the lines. And if you're not very used to the news being like that, it can be very, very heart-wrenching. You're very scared, and then there's also people around you are very scared, and then I don't know, after a week it just dies down and you realize it wasn't as big as it was made out to be. Sa I përket për lajmet e rënme,
okej, besoj që i besojna krejt, që shumë rrjetet sociale media, që qesin lojmet rajna, u kanë vitin 2021, kur u kanë Covidi, këtë komuniteti jonë, kur kom dalë teren, nuk më kam besu, nuk kom mujt me bind, se kam po gjithçka nëpër media, disa kom punu vetë për Covid. Nëse flasim për gazetar, mendoj që ndër vite gazetaria në Kosovë është degradu për shkak që para 20 viteve kemi pas njerëz më intelektual shoqërisë, cilët kanë shkruar dhe kanë qenë gazetarë dhe kanë pas shumë përgjegjësi për çdo send që e kanë bë. Gjeneratat e reja sot kushdo që nuk gjen punë fusha tjera bëhet gazetar, edhe media të cilat krijohen janë kryesisht për njerëzve që janë të lidhur disi me politikan. Sa i përket i morin parasysh, për shkak se do na kena partia që mirë me neve, që na ndihmojnë. Unë kam djalin e migjes që ka zavend ministër, tash është nën kryetar i popullit, Qazim Ramani, ai është që na ndihmon neve, na rrit. Adin rini në anima, i tregojna problemet e tona që i kena, amo është një send që pampusia është na shumë, që nuk na marrin parasysh komuniteti shqiptar, për shembull e kena zor me punu, na shone jo, po shoqëria jam e kanë shumë zor me ina për puna. Po e shoh se shumica të rinjve kanë mendimet e njëjta se çysh minoritetet diskriminohen, sidomos në shkolla, në jetën e përditshme. Dhe më vjen mirë që po e shohim me të njëjtin diapazon shoqëror. Por pse për shembull si shoqëri nuk punojmë së bashku për me i pas të drejta, do të thonë të gjithë të barabarta. Unë vetë duke nisur si nga komuniteti rom, vetëm pse jam e bardhë, vetëm pse flas shqipën pastër, shumica e tyre edhe kur prezantona që jam rome nuk më besojnë, thonë po ti nuk po dokesh rome. Pse po i mendoni ju romse që janë, vetëm që e kanë ngjyrën ndoshta pak më të zezht ose që nuk flasin mirë shqip, ose vetëm që din me folë për shembull gjuhën rome, që din me folë edhe gjuhën serbe, po në atë gjuhën rri, do me thonë, nëse je rom ti dush patjetër, ose jo patjetër, po shumicën e gjuhëve kemi ditë për shembull gjuhën turke, gjuhën bosnjake dhe sidomos gjuhën rome, kuptohet që edhe gjuhën shqipe. Regarding the minorities, I think it's a bit weird that even I've met a lot of very educated people in my life who will still continue to be hateful, but they will only be hateful towards a certain type of minority. But I still think it's very stupid. It's still hate. Pa mislim da nismo čuli ništa posebno novo od nekog opšteg razmišljanja većinske zajednice na Kosovu. Što se tiče prava generalno različitih manjina, bez obzira da su to etničke ili druge manjine, mislim da nije nešto nikad ni bilo popularno promovisati ih u javnom životu. Kao što je jedan od učesnika i rekao, mislim, zakoni su stvarno, da kažem, vrlo napredni, vrlo lepo ispisani, verovatno prekopirani od neke moderne evropske države. Međutim, to često ostaje na papiru i većina, da kažem, tih marginalizovanih grupa ostaje i dalje neprimećena u društvu. Bez obzira da li su to mladi, žene, etničke manjine ili neke druge marginalizovane grupe, mislim da u kosovskom društvu oni ostaju potpuno neprimećeni. Konsideroj që të drejtat e komuniteteve në Kosovë nuk janë gjithmonë hot topic, por është një presion evropian, presion ndërkombëtar, nështë ma shumë se sa vullnet politik lokal, për me i përfshi komunitetet në politik bërje. Në çdo ligj të ri që formësohet, në çdo strategji të re që formësohet, është një vullnet i ministrive dhe instancave të tjera për me përfshi nështë edhe aktivistë të qashjes, po dhe qytetarë që vinë nga komunitetet jo shumicë në këto planifikime dhe në këto diskutime, në këto ndërtime në strategjive, për me pa dhe perspektive në tyne. Gjithsesi, të pas parasysh jena në Ballkan, gjithçka mbetet në letër. Ka fundi i korrikut, ka qenë një aferë që për mediave jo domosdoshmërisht portretizohet si aferë. Hapet një grant fondesh, fondet që supozohet me janë të predispozume edhe të planifikume që me i marë komunitetet pakicë dhe organizata që përfaqësojnë komunitetet pakicë. Si përfundim, kjo fond jepet prej zyrës kryeministrisë për komunitete, edhe në këtë fond, si rezultat, kur të shpallin rezultatet,
del që aty jo që s'kanë marrë komunitetet pakic, po kanë marrë organizata që teknikisht nuk mirën me ato komunitete hiq. Si përfundim, del edhe një aferë që kunati i Ministrit Punëve të Brendshme, organizata e tij, që kur njët nuk ka pas lidhje me minoritetet pakic, e ka fituar një grant prej 5.000 ose 7.000 eurove. Today, when I see the representatives of minority communities, it is a shame. It is a shame that they are represented by them, and they have their own agendas. They only seek to profit individually and financially. And the same, unfortunately, to my point of view, is the case with other NGOs which work directly or are supposed to work directly for the good and for the benefit of improving the situation of minority communities. I would say that there is nothing to blame the representatives of the communities, actually. It is something to blame directly the government of Kosovo, because the Office of Prime Minister for Community Affairs was one of the rare institutions that deals with the rights of non-majority communities. But we have to mention that that office doesn't have the director for 2 years since the Prime Minister Court is on rule. And all of the, as you mentioned, all of the NGOs that used to deal with the rights of non-majority communities, their applications wasn't accepted, and all of the grants was given to the Albanian organizations and Albanian medias. Sa i përket kësaj pjesës se sa i kuptojna, ose sa mujna me i kuptu, nuk kisha dasht me thonë çka ish dasht me kanë, ose çka duhet me u bë, po kisha dasht me folë për ato se çush është situata në realitet. Veç me dasht me menu, ose me folë publikisht, sa i përket palës tjetër, që është pala serbe, masakrohesh publikisht, shoqënisht, kolektivisht masakrohesh. Edhe nuk e kam fjalën veç sa i përket komuniteteve tjera, por nëse është një fjalicë që ne kisha përdorur me na përshkru si po them si popull, po si qytetar në përgjithësi, kish me qenë mungesa e përgjegjësisë kolektive. Like 100% sure that the way that we live in Kosovo, we live in different circles, especially Pristina. It's a circle and it has like 10,000 other circles, and those circles, you act like you're including people and stuff, but literally it's just like this group of elites forming, and it's not inclusive, we're not doing anything, I feel. This might sound very pessimistic, but I really feel that we're not doing much, especially, I don't know, maybe I just woke up a bit depressed today. So that's why I'm being like, but really, I really think we're doomed. And also, I think if the visas get liberalized, maybe it will be better, because then we will have the freedom to move around and then come back again. But it's like, you know, when you don't give a kid something when they're young, and then when they grow older, they really, really try to get that thing. I feel like that is what happens. And I feel also with me, I've been in a lot of desperate thoughts of thinking, hey, you know, I want, because I really love Prištini, I would love to stay here for the rest of my life, but I feel very trapped. So I've also had these thoughts of, hey, you know, maybe I should leave and study somewhere and then come back, but I know that if I leave and I go to Amsterdam or something, I will never come back, because I feel better there. So, I don't know. Problematike dhe pëmërej nuk e lejon martesën mes gjinisë së njëjtë, dhe ka pas tendenca përmes kodit të ri civil i cili po votohet kohëve të fundit për me e kalu edhe njohjen e partneriteteve civile mes personave të gjinisë së njëjtë, dhe krejt kjo që atëherë është bo hot topic, nështë për herën e parë në histori të kuvendit të Republikës së Kosovës është diskutu aq publikisht për të drejtat e personave LGBTQ+, edhe në fakt përkundër që nuk ka kalu kodit i ri civil dhe nuk ka kalu ligjin në fjalë, ka pas një gjuhë urrëties të frikshme. As for the LGBTQI+ communities' rights in Kosovo, I don't think they have been worse than they are now, especially the last years, because of the religion extremism, which is ongoing day by day, especially in the youth. And as for the youth inclusion in politics and policy making, well, I can speak from a perspective that I was an activist of the party which has the majority of the votes now.
And I can say that there is no informal inclusivity at all, meaning that it's all on paper. Brojna istraživanja sprovedena na Kosovu, među kojima je i ono Nacionalnog demokratskog instituta, svedoče da su dva zajednička najvažnija problema svih mladih u ovoj zemlji nezaposlenost i korupcija. Ipak to nisu nužno problemi kojima se mladi stižu baviti u svakodnevnici. Sada će srednjoškolci i studenti iz prve grupe pogledati video priču 2. Unë menoj që me jetu në Kosovë është mirë, edhe pse është një në Prishtinë, edhe pse është një qytet i vogël, apet për neve trive ka vend për me dalë, për me bë qef që shdush. Nashta pak është, për shkak se ka shumë vajzat sidomos, është pak ka shumë djemë që mujnë me dalë edhe me të ngucë, për shambull të sheshe, ama tash veç e më mësu me ta. Edhe nashta për ka shkolla, për drejt nuk është qaq mirë, për shkak se ka shumë landë në për me mësu, edhe nashta për mi gjysën nxënësat nuk janë krejt të interesum, ama edhe ajo është mirë. Specifikisht deshta me të komunitetin Rami, cili është i marginalizum, sidomos në për komuna tjera, sepse në komunën e Prishtinit ne kemi kushtet më të favorshme, se sa për shembull nëse shkojmë në fushë Kosovë, shohim që disa të rinë ata vetëm luftojnë për mbijetesë, kurse ne jetojmë për shembull në Prizren, kemi kushtet më të volitshme se një i ri për shembull në komunën e fushë Kosovës apo në ndonjë komunë tjetër. Do me thonë që ne hasim racizëm, si komunitet rom, ne hasim në racizëm edhe presim për shembull disa ndryshime. Një ri rom normalisht ka me dashur me dalë diku jashtë ku ka me pas më shumë komunitete tjera që me një vetëm për shembull pak më të barabartë. Sa përket jetës jashtë pjesës profesionale, jashtë pjesës së punës edhe jashtë pjesës studentore, nuk ka shumë që mundet më bëjmë Prishtinë. Tash po flas për perspektivës tem edhe po flas për asaj që po valla është vërtet që janë kafte vogla, janë kafte rakis. Jeta e natës është e mirë deri diku, sidomos verës. Po nëse sheh prej aspektit kulturor, sa e kena kulturën zhvilluar, se sa e mirëmbajna kulturën. Sa është e ekspozuar një pjesë e madhe shoqërisë ndaj saj, sidomos pjesa e rinisë. Në krahasim me vitet e kaluara mendoj që ka përmirësim, po ka edhe ngjecje në pika të caktuara, edhe çdo ditë më shumë çka unë po has është jo vetëm ekstremizmi fetar, por më të has edhe mendje ngushtësi në trajtimin ose pranimin e hapjes së temave që janë më tabu. Gjë për cilën mendoj që është dashur me bëna e far, jo domosdoshmërisht lëvizje, po na e far përpjekje që me këqyre me i hap çato instanca me i bë, sidomos mendjet e reja më të hapura ndaj tyre, sepse prej tyre supozohet me u prit ndryshimi, nëse veç duhet me prit në ndryshim. Në sensin sa po i pranojmë komunitetet e marginalizume, sa janë të hapur me diskutu për to. Në anën tjetër, unë çka pres ose çka kom pas para gjykim me prit, ndoshta edhe kjo është predispozit, është se kena me fillu edhe me pas liberalizim më të madh në sensin e frymës feministe. Këto nuk e kena. Kjo është çka mu më prek mas shumti, kena vajza cilat ndonë se gjenerate pas luftës janë tritur në frymën patriarkale, jena shoqëni post-traumatike edhe çdo e dyta ose e treta vajzë ka një bab, e cila e ka lënë djalin me pas lirit maksimale, mi për nanën tjetër e ka shtyp sa ka mujt vajzën e tij. Apo dhe nanat se atë kanë liruar dhe kanë dhënë shumë përparësi dhe benefite djalit sa në mënyrën e rritjes, në frymën e rritjes, mirë po jo edhe vajzës së saj, që është edhe më e dhëmshme edhe më e prekshme. O životu u Gračanici mogu da kažem da ima lepše i manje lepše periode. Nekada se živi, da kažem, onako u blagostanju, nekada je to, da kažem, mnogo napetija situacija. Za većinu mladih, nažalost, iako je Priština toliko grad, da kažem, veoma blizu Gračanice, znači samo je 8 km udaljen, ali nažalost većina mladih iz Gračanice vrlo retko ili čak nikad ne dolazi u Prištinu. O drugim mestima na Kosovu, ja lično recimo u Prištinu dolazim ili
poslovno ili kao turista ili kao kupac. Druge, da kažem, značajnije sadržaje možda i ne mogu da pronađem u Prištini. I will try to detangle very shortly one topic only, which is the killing of a woman in front of the hospital where she was supposed to give birth, where she went to give birth. The police and all the other judicial institutions were informed that by her that her husband has been exercising violence towards her. No one did anything, she was killed. And except for the fact that she was killed in front of the hospital she was supposed to give birth, some hours later, no doctor came out to try or at least try to save the baby. So we're speaking of the failure of three institutions at least. And the response from the Minister of Internal Issues and from the response from the Prime Minister were horrible. At least horrible. They were a scandal to me. Nisi shqiptar ish dashur me marrë mësim prej shkeljeve që na u kanë bërë në ish Jugosllavi ndaj neve, e mos me I përdor terma të tillë dhe shtypje ndaj minoriteteve, për shkak se na nuk po bëjmë kur gjë tjetër përpos që po I shtypim tjerë që janë ndoshta më dopt se na momentalisht, mirë po kjo nuk do të thotë që as komunitetet nuk janë duke pasur progres në ndër vite. Po ashtu çka na mungon në Kosovë është bashkëpunimi në mes të gjeneratave të reja ose njerëzve të rinj në mes të komuniteteve ndryshme. Për shembull, derisa nuk kam filluar me punu si gazetare, unë nuk kam pas kontakt me asnjë tri serb në Kosovë, që për mua është shumë e dhimbshme sepse ne jetojmë të gjithë së bashku, edhe nëse ne nuk flasim një gjuhë të njëjtë, nëse ne nuk shkojmë në shkolla të njëjta, ne nuk mundemi me njoft asnjëherë tjetrin se si ata në realitet janë. Mirë po rritemi me ato propagandat prej dy anëve, po flas edhe prej shqiptarëve, po edhe prej serbëve, cilët na tregojnë çush ka qenë në ish Jugosllavi, çush për shembull serb na urrejnë neve, po tjetër kohë edhe shqiptarët I urrejnë serb. Edhe që fatkeqësisht është shumë e dhimbshme sepse vizitat e mia në Beograd, nisja e mësimit gjuhës serbe, por edhe raportimi për shembull prej zonave ku nuk e kam pas mundësinë me shku më herët, më kanë bërë me kuptu që njerëzit e rëndëmt në fakt janë të gjithë njëjtë, vetëm se ne ushqehemi nga politikat e dyanshme, qoftë nga Serbia apo qoftë nga Kosova, edhe kështu mandej kemi edhe urrejtje pas një arsye. Për këtë arsye gjithçka që ka ndodhur më herët do të më shërbëj si mësim, që ka shërbyer edhe për shtetet e perëndimore si Gjermania me Francën për shembull, ku ajo çka ka qenë e kalume, ne si tri do të me shiku përpara, me marr mësim prej asaj çka ka ndodhur më herët edhe mos e përsërit një gjë tillë. But I really think that our younger generations, our current generation and older generations, I think it's important, it's really, really important to talk about the past. It's really important, also to understand that hate sometimes, it gets spreaded from generation to generation, and it's important to acknowledge it so that you can move past it. But I think acknowledging should happen from both sides, and I'm not talking about civilians, I'm talking about institutions. But I've also had a lot of situations where I have a lot of, not a lot, but I have Serbian friends, and every time, you would get drunk together, and then you always come to a point where they say, yeah, but Kosovo is Serbia, and you're like, okay, man, and you laugh about it in the end. And I think, it's really important to hang out with each other, but it's also really important to acknowledge that it's mainly the institutions. And then you also have to acknowledge that you only have one perspective of the story, and the other people have another perspective of the story. But I also think, personally, I really don't like saying the past is the past without being able to properly use the actual words of what happened towards everything, so, yeah. Sa I përket temës për të kalunën, unë jam gjenerat me njëherë mbas lufte, do më thonë kam lind, 2000 gjenerat, shpesh muna me thonë që metet e kalune, po përsëritet shpesh edhe të prindët e mi që kanë përjetu luftën, fatmirësisht nuk kemi as familjar të zhdukur, as të nun dikon familje, po kom qef me një historin edhe po menoj që nuk du të me visht kalumen, du të me u përsërit edhe me ditë që një periud që ka kalu Kosova mos me lon hares. We are a post-PTSD society in many ways. Even I, who were born in 2003, deal with those traumas.
they are continuous and they are contagious as well. I think it's a conflict that is always repeating, and the leaders are the people that should try to find a final solution, because even people from both sides, from Serbia but also from Kosovo, they are tired, and actually we are the victims, not the leaders. They are like just playing games and in tanks to the borders, whatever, just traumatizing people, especially in the north. And I feel bad always. I go, for example, in the north to report, and I interview people that are living there, and for them it's always difficult to be in every 2 days or 2 weeks in the same situation. And for this people I feel bad, but definitely we should start citizens to just talk to each other and reflect, and also decide if we want to be part of the wrong politics that few of the leaders in the region. I think that everyone has the contribution to make situation better or worse. I mean, as individuals, we can contribute and influence some certain number of people, but I think that public persons, they can influence much more. So everyone has the contribution, just the number of people that we can influence is different, actually. Jedan od najpoznatijih svetskih pisaca, Ernest Hemingway, je rekao: volim slušati. Puno sam naučio pažljivo slušajući. Većina ljudi nikad ne sluša, zato vas mi podsjećamo da slušate mlade. Vidimo se za 7 dana. Pozdrav iz Prištine. Svaki čovjek jedna knjiga, ja bi bio slikovnica da me nije briga. Život bi trebao biti igra, ali piše romane, zato uživaj dok pišeš i ne gledaj sa strane. Svaki čovjek je hotel, svaki put kada odeš, tuga natoči koktel na duplo dno. Svaki čovjek je bordel, mutne vrate te vode, amor me strijelo probode, idemo ponovo.